Jeni me TV-nishin, jeni me Varin, shikues të nderuar, mirëmbrëma dhe faleminderit që po vazhdoni të qëndroni me ne. Mirëmbrëma dhe nga unë të dashur shikues, jemi në emisionin qendror të sportit në TV-një, ku edhe sonte Bujar do të flasim për temën e nxehtë të Superligës. Po vazhdon të bëhet shumë nxehtë në Superligë. Nga java e fundit, nga java 23 të Superligës, Ballkani fiton dhe lë krizën prapa. Llapi vazhdon të qëndroj hije e kësaj skuadre, por gabon drita anit që shumë pik. Drita alëshoj pik, këtë gjitha këtë ndeshe, doj diskutoj me tëftuarit ta në sonte, dy analistët e përhershëm, Debati Kcuri dhe Robert Gjeraj. Mindrëma. No, mjësë gjitha. Qeqar i këthejet, kolega ime i këthejet në varë për diskutuar për javën 23. Mindrëma Qeqa? Mindrëma. Mjësë ju gjitha. Përndirë shumë që i fjes e varët. Me juve. Dhe për herë të parë në këtë studio Faredin Duraku. Mindrëma, mjësë varit. Në mërama mi se ju gjithëm. Atëherë, i shumë në vazhdim rezultate dhe tabelën. Në vetëm se po afruna këto. Atëherë, kemi Dugagjinin Ballkani 1-0, Feronikeli Lapi 0-1, Fush Kosova Drita 1-0, Prishtina dhe Liria 3-1, ndërsa Gjilani me Malishevën 2-3. Nëse ka mundësi tabelën, atëherë, vazhdojnë gara ashë për mes Ballkanit dhe Llapit për titullin e kampionit. Ballkani mbetet lider edhe pas kësaj gjeroje me 28 pik, një më shumë se Llapit që është në pozitën e dytë. Ndërko Drita mbetet në pozitën e tretë, por ka mbetur 5 pik prapa Ballkanit pas humbjes që pësoj këtë gjero. Drita ka 23 pik, dy më shumë se Malisheva që është forcuar në pozitën e 4 pas 4 fitoreve në pranverë. Është Prishtina në pozitën e 5 me 34 pik, ndërsa Dugagjini në pozitën e 6 me 30 pik. Feronikeli rënditët në pozitën e 7 me 23 pik, një më pak Gjilani në pozitën e 8, ndërsa 2 të fundit Fush Kosova dhe Liria me 15-10 pik. Vazhdojmë diskutimin në studio për këto, çfarë pam, rezultatet të pritura sa i përket ekipeve të para, por pam rezultate gabim të skuadra e Dritës, pam një fitore të jashtëzakonshme të Malisheves që ishte nën regji të Drilon Hazrollajt, djaloshit të artit cili po vazhdon shkëlqimin edhe këtë javë, Devatik Sek, si e pa gjirën e fundit të Superligës në pika të shurta para se të himin analistë të thellë. Përgjësi ka qenë një gjyra e mirë, me shumë gulla, me thonë, befasia e vetme, me thonë, kësa e gjyra ka qenë humbja e Dritës ndaj Fush Kosovës, dhe skuadra tjera me ndaj që kam fitu me merit, me atë që kemi po, edhe Malisheva, dyky po ndeshjet e funit që ka zhvillu, është, unë personalisht e kam prit një fitore edhe në Gjilan, parësyë shumë se edhe do të me përgëzu o trenerin edhe se ke pëllujmë njaftë mirë. Normalisht kërë e ki një skodër, një talent që është të Drilon Hazrollajt, që normalisht nuk dënë shumë fjallë për atë futbolist, që për bënë diferencen edhe mendej që përgjësysh ka qenë rezultatet përshme e tjerat. Iqë thash Dritën që mene që kam thonë edhe në fillim që a ekip që dështën me skodrë që jenë poshë në tabelë, kam e posë shumë apështirë më bëhe kampion. Robert, a mund është me nadhu një analizë shkurë tjavës? Po, përveç qyshtalë e debatike, përveç Dritët që e ka bëhe një hapë falcë, jenë rezultatet pritëne. Ballkani u këthy, kjo është me rëndësi që Ballkani u këthy se ka kalume në për një krizë, mirë po ma shumë ka befasu edhe normal edhe qdo kush e kishë bërë një sentil paracitja Dugagjinit me ekipën ndërshta dytë, për arsye se në mesja vlumë për kupë, edhe ndërshta nuk e ka luksin që me bëtë dishka ma shumë, edhe e ka po është koncentru ma shumë për kupë, edhe kjo nështa i ka konvenu edhe Ballkanit, edhe me marë hovin për me mbëjt titullin e kampionit. Kështu është një javë me ma shumë golla se javë të kalume, edhe gjë që është e mira jo për futbolin, se shikust fund-funit kanë qef me po golla, përveç dritës tash, ata këto tjera të rezultate janë të pritnja. Për ma shumë tash në vazhdim folin besej. Po, jo, gjusë që duhet apjus që në menjarë po kalujem të duelin dërmjet Dugagjinit Ballkanit, të përmendi Robi një fakt interesant. Dugagjini kursen lojtartë për garen e kupës që do të zhvillohet në mes javë. Në anën tjetër, skuadra Ballkanit vinte nga një krize lojës, krize rezultateve, është foljër, sidomos javën e kaluar, shumë në për studio,
a ka kriz të skuadra Balkanit, a është kjo një sinjal që Balkani e ka te i kaluar? Kishim atë vazhdimin e kontratës pas taj të Ilir Dajes, o përfol që do të largohi, klubi reagoj me një herë, a ndikun këto të e klubi? Bojar, me thënë drejtën, kjo fitoria Balkanit, aqë sa ju ka desht për pik, ju ka desht edhe për me u qetsu, sepse kjo fitore ka qetsu lojtarët, i ka qetsu ambientin, edhe mbi të gjitha ka qetsu komplet stafin teknik që u dheqt klubi, do me thonë. Kjo është Balkani në fakt maj lodhën që e kompon këto vitet e fundit, edhe pavarësisht emrave që luajnë që dihet janë futbolist me statistika elitore, problem thelpsor, po ashtu menoj është që është edhe shqitja e futbolistëve që kishin ko bujarë që bashketonin me taktiken e lojës, po, me cilin arritën në grupe. Në anën tjetër... Si u largun për një herë lojtarë të rëndësishëm. Sakt, nuk ishin vetëm futbolistët matë mirë të Balkanit, po ishin edhe futbolistët matë mirë të Superligës. Dhe kur i largohen Superligës, lojtarë të kalibrit të tilë, ndryshon komplet dinamika kampionatit. E lëreme kur i largohen vetë skuadrës që ndikon automatikisht ndarja kualiteteve në shtëpe apo ndarja pushteteve në fush. Pra, kur ikin lojtarët e mirë, vujar, ka një prishjet mekanizimave fillestar të skuadrës, sepse Balkani gjdo vit është të ishit lojtarët kryesor. Pa tjetër që për arkat e klubit është shumë mirë shqitja këture futbolistve, mirë po Balkani menojt që ka bo gabimin matë-matë, po ashtu kur fillej me idhon pushtet gati gjitha skuadrave Superligës me fitore të kundërshtarve, tash fitore në këtë fazë të kampionatit menojt që i konsiderohen një 3 piksha apo 6 piksha për rëndësin që kanë. Dhe kjo fitore janë ndaj Dugajxhinit menojt që është fitore titulli, ose çdo fitore që vjen tani. Do thotë në këto momente që po kalon klubi... Ishte vetëm fitoria dytë në pranverë. Sakt. Provë teknike s'kanë nevoj t'i bojnë Balkanis, se teknikisht kretë futbolistit i kanë super të mirë. Se cili prej tyre e një e me symbyllur Superligen. Ta shumë si gazetare me thonë të drejten, fillova me ushqetsu, sepse duke i skuadrës që bënd të futbol të mbjetesës. Mirë po, fatë mirësisht, e verifikun edhe njëherë forësën e tyre, kure më poshtë në Dugajxhinin, e saj përket zërave të largimit të trajnerit Doja, nuk shohët kolaj një kalibri tjil. Falë ti, Balkani nuk është më skuadrë e thjesht, është bojë institucion. Kur dikur, skuadrat e lini lëkurën fush për me mposht Prishtinën, sot gjdo skuadrë e jep maksimumin për me mposht Balkanin. Pas taj Doja... A pat loj këtu prej trajnerit, prej lojtarve për të arritur këto... Loj mediatike, ndoshta, tani janë dy dimenzione të kundër ta njëra me tjetërën. Ajo që farë themi ne ose kryojmë ne mediat, edhe ajo që farë dohtë me të vërtet brenda tek një skuadër. Për të kuptu se që pëse po ndodhë në gjanat jashtë keqë, duhemi mi kuptu që ashtë të ndodhë mrena. Unë e di që Doja veç ishte bërë gati, kështë bërë gati valizgjët për me shku. Mirë po insistimi Balkanit, bërë që ajtë qëndronë te. Unë nuk besoj që një skuadrë dënë me vënu vetën në këtë pozitë, do të thëtë që t'i ahop dritares vetës edhe t'i thëtë mirë se veni kretë zhurmës mediatike. Tani, ne kemi skuadrën e, si që është skuadra Barcelonës, ose si që është skuadra të mdo, Juventusi, ose tjere tjere që kanë kësiloj probleme... Akuma se ka hekë? Vëllë, ka hekë, shonë qërë shurë t'i kemi hekë. Aja, dëmë. Vishë pak, a u hekë Xavi, a tha unë përshkoj? Qëre, a u hekë Xavi, a u hekë Xavi, a tha unë përshkoj? Jo, të thonë ti, lirë me shkuj, është e klube ka jekë. A ki informacion? Më fillome të Xavi, mishë të bojmë dë lidin që a i kemi Xavi me Begonë. Deshta me thonë të balkone. Zdë klub, kërë skorë rezultate, ko një kriz, normalisht shtuën ato zëra që mund në ketë një lërgjem. Ka ka ndollë të zëra, asë të si ke qitë, asë në. Se na nuk jena klubi Balkonit, asë nuk jena kompetent, mëna me diskutu ato që e shuhëm. Fjallët për një largim të mëndshëm, ose një krisi, ose një mësë rezultate, edhe aje ka ndollë nga vetë atje, edhe shumë mirë është që kam vazhdu kontrotën, a me ndaj që ka ndollë për një krize, edhe
që pas kan, e kam pos një ndeshe kundër Dugagjin që ka lidh kryesisht me skuadrën e dy. Nuk ka pasur role. Nuk ka pasur role. Pas për krizës ajo. Unë mendoj pas 3-4 xhirave kam qenë një pasur role. Shpresoj që dolin, normalisht kemi thonë më herët është kënaqësim po ballkonin kur ka luajtur në Evropë edhe në ligën e Kosovës. I ka pas lëndu. Po tash gjitha skuadrat normalisht luajnë futboll. Edhe çdo skuadër koshe me mujt ballkonin, edhe ballkoni koshe me mujt Dugagjinin, koshe me mujt Malisheven, që tash e ka për shembull dy ndeshje rani ko kundër Malisheves. Normalisht Malisheva më ne është një skuadër më e fort, që ka më kohën është një pasqyr më mirë. Futbollistat i ka, edhe për kundër largimeve që i ka pos, prapë se prapë ka morë futbolist. Unë i pinë dëgjoj shumë që edhe Drita ka largu, Jashorin ka largu, ato ka largu. Po, fushkosuve ndryshme mujtë me shta futbolist që i ki. Do të me mujtë. Që realisht edhe këta rezerve që i kanë skodrat si Lopi, Drita dhe Balkoni, i kanë futbolist nivelit këty në skodrave tjera, që i kanë është me tabele, unen e rezerva. Po. Edhe ti nuk më lësh me thonë, valla, i kumë shqit një lejtore, kumë shqit dy lejtore, ata shumë dhëtë me posë një kriz. Jo, Balkoni i ka shqit lejtore, por Balkonit ju ka këthy me rejton Kronica, ju ka këthy e më lorë për i lëndimit, Balkoni e ka të njëtën strukturë. Brojtën e ka komplet. Brojtën e ka kretë komplet. Në sfushën e ka të mirë. Perfekt e ka ekipin. Gotë që ta lejtore i kanë lutë edhe vitin e kalumë. Edhe plus Albin Berisha që u shqit. Sulmusi. Ta dire i vojnë nuk kanë pas besim në Albin Berishën. Vetëm Doja e ka përkrom ma shumë ti. Po Doja ta Albin njëri, Berishën, bile mune e më konë. Po Doja ka vendosë po, dhe a i ka qenë pjesë e formacionit. Doja që nëse... po i ka pas valigjet gati, a i ka pas pe klubit, a i ka dosh me dhe ndërreqe. Qysh edhe një herë? Valigjet. A i ka pas valigjet gati. A i ka pas klubi, i ka thonë... Am dëgjove sha... A ka dosh me dhe ndërreqe. Po, am... Jo se pas ke dëgju mirë. Po, po, e kom dëgju. Jo, nuk e dëgjove mirë. Po, jo, Robi, nuk e dëgjove mirë. Po, po, më lënë të folit ashtë. Jo, s'po t'lo me folit. Po, klubi ja ka vazhdu kontratën. Doja kishte bërë valigjet gati. Për kujna i ka bërë gati? Kush ja bërë, a ty ti bërë valigjet gati, Dora Jota, atë vje skuadra me ti bërë. Klubi të bërë gati valigjet edhe hecë, se s'ki rezultate. E unë përdu me dita, i ka thonë klubi, a kjo ka dash me dhe ndërje që i ka bërë gati. Am dëgjove që shë thash, po tari për sërrisë edhe një herë. Doja kishte bërë valigjet gati. Për me shku. Për me shku. Por klubi ka insistu që ai të qëndroj. Pik. Që ka për thamë, pse i ka bërë gati, ka dash me dhe ndërje. Ti pyte edhe një herë. Personalisht, personalisht po thot. Se i bën valigjet gati një trajner. Sepse mendon që është ka përfundu misioni ti. Po, ka dash me dhe ndërje. Qa ka rëndësi kjo? Po se ta i ka bu valigjet gati. Po dhe po qa ka rëndësi nëse... A se jo zisht, shpak anë që... Nuk e lëshën dojen për 5 unbje 6 nëse i ka bu. Që shëta shëta jove? Oke, bujam, duke ta thash njëtën gjë? Që një kalibër i tillë nuk lëshohet kollaj. Po po më duket s'pas ke dëgjuar. Jo, kum dëgjoj 5 herë po ta them. Unë mos ma përsëri se 5 herë po ta them. Edhe unë 6 herë po ta them. Po valigjet gati, ka dosh me dhon dorëçe. Ka dosh që të largohet, sepse ka mendu që misioni ti ka përfundu, por klubi nuk e lejon, nuk e shon qatë shkollaj, një trajner të ati kalibri. E ku është problemi këtu? Problemi ose të ashtë a i ka thonë klubi. Po qka zgjidhim, nësë po të kuptoj, nëse edhe këndon me dhonë të rjeqë, ose të kuptoj. A me dhonë se Balkoni për i një që në bojti dojen? Unë du të them nga aspektim, si ish lojtar dhe si trener, mos të i hargjojmë qa që letë këta trenerat. Do më thonë një humbje, dy humbje, tri humbje. Shikoni, DSA Balkani ka qenë vitin e kalum, ka marrë pjesë, ka qenë kampion, dy vite, ka marrë pjesë në Conference League. Tash, normal që vjen gjithmonë një krizë, qovë dy humbje, qovë tri humbje. Unë e më kujtohet Jurgen Klopi në Dortmund, kej para fundit, po klubi kishë durim. Në të thotë, ne, mos t'i argjojmë, pa marrë parasysh që është Ilir Daja, është treneri... Rata si e po thomë, ju rrute... Hoqë ka jep Ilir Daja në futbol? Si jo, Ilir Daja është momentalisht, mund të themë, është shembul për futbolin tonë. Atërë, pëse kjo krizë? Pëse u... Nuk është kjo krizë, une për ju ka të zojnë në futbol. Kjo krizë, pëse u bo kjo kjo lëmsh? Po mediat, po trenerat, po mund t'jo thomë armiq të klubit, shdo klub, suksesi nuk kanë qef me pas sukses. Mirë po, klubet tjera duhet me pas gjelozin futbol, po gjelozia pozitive, jo gjelozia negative. Me thonë, pse Ilir Daja është i sukses shumë, pse Balkani është i sukses shumë, në të aspekt të gjelozojnë anë Balkanin, e jo kështot. Mirë po, prapë se prapë Ilir Daja ka dhonë shumë, edhe ka që ka me dhonë. Ne duhet për marim shembul trenerat nga klubi Balkanit. Mirë po, a është e mjaftushme për Balkanin, nuk është e mjaftushme, se ne duhet të shikojmë për para. Ne du të shinkojmë se Balkani konferencë kalu me klubet e mdhaja, kalu këndër Dinamës, kalu këndër klubeve turke, dhe peshojmë ata qëfar kushte kanë. Pra të arsye,
ne nuk munges motivimi. Une po thom në futbol jon dy sene, ngarkesat psiko dhe psihofizike. Domethën, ngarkesat mund të them jo motorike, po ngarkesat mentale. Pse mentale? Ka rramje te lojtarët. Për ngarkesave ndryshme, domethën sot në kampionate kemi lojtarë që luajnë 60 ndeshje. Domethën lojtarët tonë nuk e kanë atë bagazhin, nuk e kanë atë akademinë e juniorëve, domethën deri te seniorët, nuk klubet tona nuk jemi të zhvilluar. Kushtet. Kushtet, për atë arsye janë tre elemente, nuk është vetëm ushqimi, është pushimi, është edhe servitja. Këto tre elemente ne kemi mungesa në përgjeneratat tona. Edhe për atë arsye që po vin këto ngarkesat, ne nuk po mujna mi përballu këto në aspektin mental. Për që ato, po thom që ka probleme, ka batica s'batica. Mirë po, Ballkani e përballon këto. Nuk është diçka e madhe si përbojnë Ballkani upin 2 ndeshje, Ballkani upin 3 ndeshje. Këto klube tjera, përsho që është një ligë shumë interesante, përsho në gjdo javë ka befasina. Sikur kitë javë... Po të kishë shenë do një trajner tjetër, po je kemi lirdojnë, do një trajner tjetër i Superligës, a ishë... Po, po ju të garantoj se jo si shkuar. Me çto rezultate? Me çto rezultate? Jo, me këto rezultate nuk i shkarku. Diferenca se ne po bëjmë krahasime, po të kishte qenë një trajner i Kosovës, kishte më u shkarku. Nëse kishte më arrit këto suksese historike si Ilir Doja, nuk kishte më u shkarku. A nëse nuk do ta provonte dy herë historinë që provoi, e ja dha një Superligë, ja bëri dhurat një Superligë për herë të parë, do të thotë Ballkanit nuk besoj që kishte më u shkarku. Pavarësisht që ne ngutemi po ashtu me trajnerat e Kosovës, po urletur në leti bëndi kush historit si që ka bërdoja, nuk besoj që shumë let urdra. Se nuk po arrin këtë trajnerat e Kosovës? E duhet trajnerat komplet me i pyt pëse nuk pe arrin. Edhe është tem që duhet këgja shumë mu diskutu edhe mu studiu, sepse une nuk e di që ka trajner të Kosovës, që e ka dërgu në Evropë ka qëllarg një skuadrë si që ka bo Ilir Doja. Ndoshta nuk janë tipa studius. Ndoshta për këta. A këtu i kemi trajnerat që mujnë me nga tregu pëse? Se që ka dhe që foli pas të ajon mundet më para gjiku. Sa mënon që gjithë shka është trajneri? Koka është trajneri. Koka është trajneri, por normalisht na krejt i këm po shumë që dhëtë me analizu pak edhe qëfar futbolisht ki. Skuadrë. Kur të bësh skuadrën, unë më tashmë zbalje, po mere morinim... Mos e mërë personalit, se ti e trajna që ki fitu një kup... O s'ko lidhje unë për vetës, se më ka fulli. Unë bëthëm, mere Guardiolën, bire të një X klub, që është poshtë tabelë këto, edhe të është, thuj, bëma kampion qitë klub. Ballkani s'ka qenë poshtë. S'ka qenë, për shëta bëthëm, futbolistës cilat i ka bo, me normalisht, o treneri, po nuk është gjithka të suksesi edhe qa ke boti para 2 vjetë edhe ta është i ki bonus me nejtë edhe 5 vjetë. Veshpak, treneri, betë, Ilir Doja, qyshe vetë, i ka bo valizë në goti. Se po flasim... A më të në full, të është të një... Jo, mos dilë prej teme së temë. Jesë pëndryshtë të Ilir Doja, do është të më nejtë. Ilir Doja, ti thema erë të i ka bo valizë në goti. Po. Për shkak se futbolli... Për shkak se futbolli... Sepse futbolli ka të bëj me ndërgjegje dhe... Po ndërgjegje, eshe nuk muna me dhonë kur gjëte skuadra. Nuk po muj me motivu x lejtorin me dalë në fush me lu kunder fush Kosovës. Qyshe ku motivu kur ka lytë kunder Dinamo Zagrebit? Së pytja kjo. Që kjo pytja është? Jo, pytja është... Nuk po lu në balkoni mirë, qysh ka lytë maherët, qysh ka lytë qilash? Je hinë tem tjetër, pytja është... A pytës është pëse të rinë? Jo, pytja është pëse asni trajner Kosovar nuk ka arrit të bëj vish njëherë. Vish njëherë. Ashtë vëzaj nga pranuna. Jo, jo, atash. Balkan, kam posë sukses e futbolist, kam posë... Sukses e trenerat. Apo në atregopse... E kizë e kre Ramadonin, për shambull me 3 skodra u bo kampion, rrenë. E që abonë unë ndërgjit. Kash është me dritën, pra urna? Se nuk e ka ndërgu ka qartë në grupe. Edhe nuk është kjo pytje... Na jena në besena pranu, jena nuk mujna 5 skodra me shku në konferencët ligës. Abonë... Një trajnerët ka shku edhe aj ka qenë i Shqipëris. Erdhë aj e mori për 6 mujtë ditë, se ti edin shumë mirë këta... analistat ose filozofat e taktikës të regojnë që... Sot trenirën në Kosovë, edhe? Jo, nuk e di të regojnë. Qështë trenirën, apo mëndën? Urna, pithëm, shumë trenirën, ku tash 20 vjetës mujnë me shku me punu me një klip edhe me shku në grupe. Shumë do me thonë... Pak të në shkonë një,
se jo 20 vet po na motive njës po na shkon ti po 20 po jo debati kip që e fjala jote ka pushtet edhe ki përgjithsi me tregu me tregu s'o shtumbu se e pytja jetën kuptu me lërdojn as ja ka vëllua as unë a bën me shkuo trenerat i Kosovës unë shumë shpresoj që detash ska ndodh a shetutje ka me shku po pse detash ska ndodh kur detash kush e ka bose ka zëm të grupe me shku del balkonin e Evropë kush kush e ka udhëheqën në Evropë për pas lirdojës a bën unë unë lirdoj patjetër patjetër kush 4 vjet balkoni hera por që del në Evropë me lirdojën tash s'ka mujt të tërkush me shu balkoni se s'u kontë të drita apo e ka pas fort fort e keq ka lut ka lut kundër Feyenoordit çfarë tash ka pas konferencë shumë fort ka zëma skuadrën që ka lut domethën hera e parë që shkoi në balkoni e pat nuk ishte me fat. Herën jo e dytë jo, jo me fat, jo me ka po. Fat në short diç ka pas. Jo me rezultate, rezultatet i ka arrit me merit. Unë jam unë qesh mendoj se shumë domethën rëndësi treneri në cilën klub në çfarë kushte financiare Ilir Doja në momentin e dur ka ardhur në Ballkan. Domethën sot shumë analista, shumë trenerat e mëdha thonë nuk do të thotë ti të punosh mirë apo të kesh lojtar kvalitativ. Elementi i tretë është edhe fati. Te Ilir Doja ka qenë edhe fati. Do më thonë, ne në Kosovë, që kur që tha Curi, kemi shumë trenerat mëdhej, shumë të mëj, mirë po këtu, te Ilir Doja ka pas një fat të madhë që ka qilu me një klub të organizum, ma të mirë një klub të organizum. Dhe për ato po thomë, elementi i tretë në futbol është edhe fati. Edhe mëj, profesor, edhe mëj i organizum është ka qenë skuadra e dritës që ka qenë një model, qysh bëhet organizimin një skuadre, qysh pagat ju dalin me 29 tim parë dhe pari, mirë po nuk e kanë arrit një gjithë të tilë, qysh? Kanë arrit, me shku që ka shtjargë në grupa. Që ka shtjargë, ku arro, për shumë Feyenoord, dhe tha. Po lebre di batik, se na që tu jina, na që tu i kina qaj të full. Na imi të full, na imi të full për një fazë të një skuadre e cila ka arrit që ka shtjargë në grupe. Dhe dritën, kush ka qenë që ka lujt me Feyenoord? Kush ka qenë trajner? Kush ka qenë trajner? Që e mërë të ka zi, pëse së arrit, pëse të ka zi? Jo, kush ka qenë? I kajt është Ardianu jo. I shkupit. Të lutem. Përfundon në drejt ti. E, mëse në drejt, po ta që të kërë. Që fërë vazhdër, fërë vazhdër. Që e që ka, di që ka kundër të njëra dhe kësëruar. Se s'ka arrit Ardianu jo. Jo. Çashtu, çashtu. Kjo domon tre po thot në farfuar me, kës po thot kështu drejt për drejt, por na thot drejt për drejt, po thot trenera në Kosovë s'ko, dopt janë. Dopt jeni, më falë. Unë e thamë me përgjithësi... A përshet që është e qëtë, kur të thamë në e thëtë. Jo, jo, se qësë, po për thamë... Ardianu i pësë s'karri. Në kuën, kur ka rritë Ardianu i jo, mas pori, kampioni, nuk e ka posë mundësin me lujtë qështë me ekipe dopt anë konferencë ligë, së së konë konferencë ligë a heqë. A e ka tash... Dëtë me përgëzu presidentin e Balkonit, që 3 vjetë rështë i ka hërgjit për 1 milion euro, dhe s'ka dole asë në Evropë. Për 2 vjetë i ka fitu 9 milion euro, imagino tash. Dëtë me thonë, faleminderit trenerave që kam punu si në gjirë të Balkonit që kanë arrit me prushet klëb që shështë tash. Futbolin e kështar magjike për gjusë... Krej shumica ish 80% skodrës e kam bo. Unë e s'ko marrë këtu me fullë për historin e klubeve, Balkoni, edhe Lirdoja, edhe futbolistët, kam bo një punë mrekullueshme, na jena krejt krenor, për marrë parasysh kusha. Asë që më interesën, dëshmi mi ditë kush e trener i Kosovës, ose i Balkonit, po me po sukses, Balkoni, Drita, Prishtina, edhe krejt skodrët e Kosovës. Po ta kalzova arsyen, pëse s'ka arri Drita, sërë me nej, nëse i shkon në vendin e Balkonit, në kitë kuhën, ta është Drita me skodrën që ka posë, unë meni që edhe Drita i shku shumë në atë, për s'ka qenë Konferencë Liga, i shku në drejnë Champions League. Ta është shumë alet, edhe për komtorët e Kosovë, është Konferencë Liga, është Liga e Kombeve, ta ka dhonë një mundësi për ekipet pak ma dëpta, me posë në shartë. Kështë që, ta është, që s'ko të rënën Kosovë, unë s'me e thamë, që ku e zoja e ka thonë, unë s'e thamë ato. Unë meni që ko super trenera, Kosovë, edhe shumë meni që një treneri Kosovës, këra diskutu për këtë trenerat e Kosovës, e kanë shumë mëndësin me dhejsh këtë skodrat e dhe shumë tërë. Vatatina njëri prej këtyre trenerve të mirë, se po dolin të lopi kështu, po, po. Së mujna me thonë, unë në kalu me kam thonë, Vatatina është super trener për mu. E kam përkro, e realisht për një trener vendur, e kam përkro dhe për selektorin që ka shprejë këtë ndaturën. E ke përkro? Normalisht. Më thonë, nëse i japët mëndësia, pëse mësë me bo? Po ko sukses. E shef, një pike, një pike... E menon që Vatatina kishë posë suksesin e njëjtë dhe me Kosovëra? Se kishë posë?
Qysh e kish pas? Po na smuina me thon elaborona çto lutem. Unë parashikoj që kur gjë më dob se këto 2 vitet e fundit s'kishëm bë as me patatina. Po të garantoj. Por çato kemi ardhur te nivel të trajnerave, bujar, se këtu pse ky thot pse mos më marr, më bë eksperiment domethën. Po eksperiment kena bë me patatina. Domethën shumë kena, jo as pak, ai ki për krati. Jo, më ne do të thash të lutna, mos e ki për krah. Po gjithsesi nuk po do marr në çet nivel, se do unë. Po lloti nivelin, ti unë për mendimin tim ti bune një kustron. Për trenirat e Kosovës që thasë kohesh. Unë me konsete... Po besoj që thasë kohesh. Ja, bashkë është e tha. Bashkë është e tha. Më nëshë me këthy vidën. Jo, vidën së për këthim, po... E këshyurën prap. Kërku falje. Jo, kërkoj trenirat, mu mësë më kërkoj. Unë e duhet të them këto që klubet tona ti respektojnë trenirat tonë. Kosovar. Shikoni sa letë po gjojnë punë trenirat huj. Ne kem, ne pejtojmë në likurën tonë, kërë përshkojmë dikon, unë e kom qenë tash në Mannheim, në klubin tem, tretën ligë, a da, sa po kërkojmë pejteje. Te na, klubet, largoj Lirdajen, klubet trenera tjerë, triherë duhet me qenë majnë mirë trener, venda, se vendas, pëse mi dhonë hapsirë, ki trenera tonë. A mojnë ti trener me rezultate? Urna? Një trenera, mojnë të... Po që treneri Gjilanit, për shemë, qëfar rezultate ka? Adet lutna, treneri Gjilanit, që pe marë shembul, nuk jom egoist, nuk jom mirë po. Klubet tona duhet mi respektu trenera tonë Kosovar. Ko lidhi kojtë është ashtë Shqipëri? Jo, unë e po thëmë si në, qyre, a kem do një trener në Shqipëri? Jo. Unë e vetë ku përshë batë Shqipëri në gjelozi, për shemë. A është gjelozi apo mungese rezultateve? Jo, pëse se kem trenera këtu. Unë e menej që në Kosovë ko për trenera. Ne vim për një kolit ish Jugoslav, shkollimi jo në shkillartë. Që ka dollë, jenë ligën e poshë shumë trenera tri që kanë dollë për i qëtuit, që po bojnë super performancë, jenë venë e por të shatës mujnë me fleteruhem me shpik një anije. Ka dollë, unë shumë besej që ka me posë të ardhmen trenerat mirë, tri, për edhe këta që kanë posë që i konë matë vjetër, shumë këna mësu për i tyne, edhe normalisht kanë... Mos ti në shmojnë trenera tonë, a qeqa që po thotë, lavdata për gjdo trener, mirë po treneri uj, triherë duhet me qenë maj mirë se vendasit. Aspari, kjo debati me kërku falje, ki bo akus, heke pi fjallorit, se si e ti gjyqtar publik këtu, me më tregu mu qa me falë. Përminimin tam është mirë. Për shka është mirë? Nëse ke thonë trenera, në trenera në Kosovë s'ka të mirë, Kër del vido, e shë. Po edhe nëse e thëmë, për diri so, kom pasaport Kosovës dhe e paguj toksa centën cent këti veni, kom drejt me thonë qa du... Qa ko lidhe me toksa treneri me që i të thonë? Kom drejt... Ti përkëmtorin ki drejt me folë për toksa, mos folë për ekipe. Kom drejt me folë qa du edhe kur du. I thonë këti rajit dhe. Është e drejt e jodja, ti këtu pagush për këtë emision, edhe është ti mbrojt trajnera, se ti e trajner. Unë jam gazetare, unë s'folje asë si tifoze, asë nuk folje si miki joti. Në ashtë ta e një mësu, i kënga tru senet. I kënga tru senet e futbolit, jo e sportit. Po të futbolit, dush mi përkro... Ti e përmenet qëndrëm kiden. Postimet e mija, vlerësimet e mija publike janë ekskluzivisht për qëndrëm... Për qëndrim kiden, për Elonin, trajnerin e Prishtinës së re, po ashtu, për Blerim Bunjakun, po ashtu, e për shumë të trajnera atjerë, unë i kom platformat e mija edhe mënyrat e mija që unë i përkraj. Këtu së jam të të arsytu ty, po vish, unë ty po thëmë ti tërheke që më the... Të the, së në stash. Jo, ti the akuzë, kështu që... Lutem, ti e përfatëson, o ti e përfatëson vetë. Unë e përfatëson, debatik, të mos e degradojmë debatik. Nuk ka nevoj kërkush me kërku falje, asë me kësit. Ti nuk i ardhë këtu me mabut gjyqtarin publik, është drejtë jemi, a mu shprejtë që shku, edhe përfundon këtu, unë që bujarë. Debatik, ti kërko falje, unë e kërko falje. Nuk ka nevoj me kërku falje, kërkush për kërkan, se jemi... Qështë po të qesë, a jemi liria, s'ka nevoj me kërku për kur gjajsë, nuk është na i farë fjallit, diçka që i ka rëndu. A dalim të lapi, edhe a dalim të aja se qëfar është duke bërë kjo skuadrë? Skuadra e lapit? Është shumë ofër Balkanit. A mund, i kemi pasur dhe me për para pyetjen, a mund kjo skuadrë të rivalizoj Balkanin?
mi rivalizu sa i përket cilësis, kom thonë, individuale të futbolistëve. Unë menoj që ka futbolist që tamam kam qef me i përdor pak ato shprejt e mija kanë targa nivelit e europiane dhe kanë dëshmu bujarë. Êshtë e dëshmume, kjo po? Êshtë e dëshmume. Zakonisht, futboli zbehet kur humbet besimi i tifozve edhe i konsumatorve të futbolit. Dhe, unë e posh në ndeshjen Lapi Prishtina, qëfar masiviteti, qëfar interesimi kishtet aqë të madhë të tifozve. Spektakli shta dite, jo vëne ka duha. Unë isha për e të parë në stadium Izer Pajazidi. Dhe me thënë, për pos emocioneve që mi ka dhuru për fasusja Kosovës, emocionin tjetër që përjetova ishte nga skuadra e Lapit edhe të Prishtinës. Tash, unë, për me ju këthy pytjes, unë ma shumë e preferoj një stadium të mbushur me 8.000 shikues, po me një loj shumë të keqe që shëbon një Lapi Prishtina, se sa një super ndeshje e me 800 veta në stadium. Si gazetare, kësha preferu stadiumet që bon tjetushme, për deri sa Lapi është skuadra e vetme për momentin që i bën stadiumet tjetushme edhe then rekord në shikushmëri, aty të regon që për momentin është skuadra e cila syte vëmendshëm duhet mu të regu shumë të kujdeshëm se menoj që ka potencial. Për titull, unë s'kam qef mi parashiku do të thotë gjanat, mirë po, saj për këtë titullit, mendoj që duhet kogja një seriositet tjetër për me arrit deri tek titulli. Mendoj që edhe kësaj radhe ka Ballkani në dorë, por edhe drita. Kështu që për momentin nuk e besoj akoma Lapin që mundet me pas potencial me fitu titullin. Mirë po, më është këthy shumë ajo dëshira për me i kushtu vëmendje skuadrës për faktin se po ta sjell kret po dojeve në stadium, bujarë. Edhe ma gjerë. Edhe ma gjerë, për special që e që më i Prishtinës, kështu me radhë. Robert, a me ndonë se nuk do të gabojmë o Lapi pas një parazimur i këthyjët e këfitorja? Parazimi nuk koha falcë, kër të mërë së dëmës kundër Prishtinës. Ajo është parazimi mirë, Lapi ka bo një sori shumë mirë, për deri sa është konkurenci kryesor i Ballkanit për titull, edhe e ka dëshmu edhe në lojën kundër Ballkanit. Se Lapi përveç që pinë poshtë ekipet e pështë me pjesës tabeles, ka njës tashme në poshtë edhe pjesën e. Pra me edhe herën e kalume kemi po Ballkanit ja ka shenu 5 golla edhe realisht Ballkanit me një farë forme në krizë edhe Lapi e ka fut me ato rezultate që, me ato golla që e ka dhonë edhe që e ka destabilizu pak. Kështu që une e shohë Lapin normal edhe dritën edhe pse e ka bo këtë gabim, se drita zakonisht derbit pilun mirë, mirë po ka probleme edhe kjo me pjesën e poshtme. Une e shohë Lapin që ka me bo konkurencë dhe në fund edhe ndoshta nëse Ballkani bjen për fundit ka me ra pikrisht në lojë kunder Lapit. 7 ndeshe pa humbje, skuadra Lapit, zëti Duraku. E tyre, që është fitore një barazim. Ashtu, shikoni që cekëm, shkajnë rezultatet pozitive, do më thonë, nuk është rasisht këto rezultate, do më thonë, kur të shikojmë infrastruktura nëmër një, saj përket futbolit Kosovar, përshojmë financat krejtë në regull, përshojmë në aspektin profesional për punohet shumë mirë, do më thonë, Lapi është gradualisht të i bo konkurencë Lapit, dhe nuk është që di që këto ndeshjet, 7 ndeshjet e fundit, 6 fitore një barazim, dhe e pam ndeshjet e fundit, pa marë parasy që e përmeni qeqa, nuk ka qenë loja derbi mes Prishtinës, mirë po, besoj se Batatina i ka korigju dhe dëshiron të dyjat, edhe lojen, po edhe rezultatin, se i kumë thonë, une, Lapi për me arrit, që shikushmëria 7.500 shikus ka qenë në ndeshjen e fundit, do më thonë, besoj në këtë ndeshje tjerma, Batatina së bashku me klubin, edhe rezultati do të jetë, po edhe loja ma atraktive, ma dinamike. Dhe nuk është rastisht këtu, si kur që ceki edhe curi, nuk është rastisht këtu të rezultatet pozitive të Lapit. Po përmbyllë të gjitha, do më thonë edhe financat jo nivel të lartë, edhe infrastruktura, edhe lojtartë, do të thotë nuk jo në rezultatet rastishëm dhe besoj se ara e fort do të jetë për Ballkanin Lapi, i cili ka diferencë, vetëm një pikë. Dhe besoj se këto ndeshjet e ashtë me pritet kush do të bojnë. Ndoshta Lapi bën kikë si kur që bonin këtë në gjiron e 23 drita. Na presim në gjdo javë të gaboj dikush qovët Ballkani, qovët Lapi. Për atë arsye po thëmë që futboli është shumë interesant. Edhe besoj se edhe kitë javë do të ketë befasina si kur që pam në gjiron e 22. Tash ka me fillu edhe një lodhe të... Nëse veqë e thamë maherë që nuk inat përgatitëm për me lujtë shumë loj
për me bo rritën të lartë lojve për shkak orarit në gjeshëm, tash luhet mes javë, luhet kupa, atër prap kanë me luhet në vikend, kanë me luhet liga, prap kanë me luhet në mes javë liga, prap, tash këto dy javë janë, gjithë të tre ditë kanë me pos loj. Tash ta shojmë kush e ka fundin matë matë letarve, kush e ka ekipin matë përgatitën me po ato, se që ka ta trenerin ma herë, apo mune me përbalu rritmin e matë lojve edhe... Po, tash, na fundin lojtarve e dim, po, që tha ekipet, si do mos të tri ekipet para, duke po që të fënd lojtarve, so pret që mund me gabu këto Balkani, Lopi dhe Drita, Lopi po na intereson për momentin lufta për titull. Vetëm duhet me ditë se Lopi nuk ka lojë mes javë tash për kupë. Po. Se Lopi ka rapi. Lopi ka rapi. Vetëm Balkani edhe Drita kanë. Edhe tu e di Drita tash edhe me këto rezultate, edhe Malisheve në kafër, është duhet me marr me Domos edhe kupën, duhet me luftu për kupë, se mundet me upë edhe Evropën. Se realisht këto njerë duhet me siguru Evropën, ata duhet me lip titullin. Se në fund fundit për Evropë luftojnë, për medaljën Evropë. Po. Nëse e upin edhe Evropën, atëherë kanë hub gjithçka. S'kan marr kur gjë. Kështu që njerë duhet me koncentru me këshu këta diçka për kup, e sa i përket fondit, unë e menoj që Lapi edhe plus kësaj avantajit që e ka që sështë për një, po, po, e ka fundin matë matë letarve, e ka fundin matë matë letarve se të dyjat. Drita se dhe mos ka fundin shumë pak letarve, se edhe një bisej që tash erën e kalume që kumë fol me trenerin e Dritës ta që ka 3-14 letarë, po e ka normal, e ka kvalitet, cëllë t'i njojmë krejt. Mi për këtë vjen kjo, nga rkesa tash, me siguri që kam u vrejt edhe kam... Rotacioni... Kam me pas shumë probleme atër, besë edhe plus tash të njojt t'i fitur një qërë. Ndërimet edhe Drita ndeshin e funit pa problem. Letarët kër i futi... Po, aty i radhe rritë një lojës tani. Ishte problem me lojë, përse ta pa të problem... Që aty o të kam u konë tash krejt, kam me po diferencen e ekipë cëllë kanë... Për mene që kjo Lopi ko është ma i favorizumë, si do mos të gjirët e ashme përshka këpushimit edhe... Po aty o që kishte Lopi problem e Niklen, këtë ndeshje? Nuk eshë që ke luj e letë, me thunë drejten, ke mene që i penalizej ke pak edhe fusha, se s'ke shumë e mirë fusha, se e përket rrjedhës e lujës, po... Mënej që Lopi lujtë atë së ju deshtë, pa 2-3 raste, e bole një gullë shumë të mirë me skemë, duke nërmërësht, duke po dhe mjë falendru trenerit që në mësej një skemë fenomenalit e gullë, me 4 prejke po një gullë. Edhe ajo është... Skemë e përgaditur? Jo, për mu po. Edhe ata këshin qi, edhe ata këshin qi që na... E dëgjova e deklaratën, po se di që nuk do ka aksionin shumë kështu... Goli i Hyseni, dhe... Unë e menej që fusha... A e shtë goli i stërvitjes, definitivisht, po. Goli i stërvitun, i ushtrum, po. Edhe menej që Lopi është maj favorizum, me kohë ndeshën shpeku ndër Gjilonit. Malisheva lumë me Balkonin, Drita e pret Prishtinën, një ndeshë shumë të furt. Kështu që menej... Të dy javë të ashme, dy gjire të ashme, mund të këtë të ndryshem... Për dy javë, katër gjire kanë kretë. Kam posë vështërsi, e tharë Berti që kanë shumë ngarkesa, normalisht lejtarët me lujtë, që dhe mësë në Kosovë, e tha dhe treneri që i kushtet i gjena shumë rekuperime, skena, boza, stërvitore, kumurim, pushojna, ushime, shumë sene ndikojmë, kështë që mene që... Prapë se prapë Balkoni dhe Lopi kanë fundin matë madhë të futbolistëve, Drita kanë pak ma pak lejtore, se për këtë bunkës të zemë. Qesha se pakët ndeshën e fundit Lopi, goli erdi vonë, nuk ishte ndeshe e letë, gogja problemu është ka këtoj Feronikili, që shpo bënë shumë skuadrave të kreot me cilat po përbalet në këto javët e fundit. Lopi... Edhe njëherë e ka verifiku forcën e vetë, ka dëshmu që nuk është më këtu vetëm skuadrë e cila ndoshta du të ndjekë vetëm kupën që të shkojnë Evropë se rrugën më të letë gjithmonë e ka zgjedhë kupën. Unë e di që ka vitit që këta nga premtojnë tituj, titull të Superligës është fjalla, po kësaj radhe me thënë të drejtën për diri sa e shojmë që është vetëm një pika po, 48, 47. Largë Balkanit, po në anën tjetër mos të harojmë bujarës që Balkani, dhe tash ishim duke folë që ishte bo supermarket i pikve që jep një pik aty ku komunin, të thëtë. Ishte, është një skuadrë që e di që 10 ndeshja, po mos qofsha gabim, e ka një fitore. Me këto tash 2. Me këto të sodit e ka 2. Dhe prapo është në vendin e parë, të me thonë 10 ndeshje dhe me gjithë këto humbje ose barazime dhe në fund tjetë prapo vendin e parë, të regonë që skuadrat që i qëndrojnë mbrapa
nuk është që kanë qenë ndoshta të rrezikshme ose me hap të shpejt për të arritë në vendin ku janë. Unë e thashë në fillim, është Ballkani që ju ka dhënë pushtet, është Ballkani që i ka dhënë pushtet Llapit, i ka dhënë pushtet krejt skuadrave për të arritë në vendin ku janë. Kështu që duhet pak edhe pak me prit, shofim ndoshta përballjet ku kanë test vërtetësisë me tregu realisht që Llapi a përballjet direkte, ose përballjet direkte Ballkani hub gjithë ndeshjet me ekipet e sipër. Madrida ka mujt 2 herë, Llapi ka mujt. Llapi ka mujt. Aty edhe u shkrit diferencë. 3 drita ka mujt 2 herë, veç 2 realisht me këto ekipet kreut, Ballkani është në disfavor sa përket të ndeshjes direkte. Aty edhe u kon ku u shkrit diferenca pikëve, se u kon avantazh shumë më për pikëve, po në direkt. Në sezon ka qenë diferenca shumë e madhe, sidomos me dritën ka qenë për 90 pikë ose më shumë. Ashtu edhe Malisheva u afru. Se na pa rrëm që edhe Malisheva u kalu një sezon shumë të mirë, 7 pikë largë është. Po është edhe Malisheva aty si... Pa, ka me lutë me Ballkani, direkt. Po. A o Malisheva super form. Nëse e mund Ballkanin, po afrohet, po lufton për këtë. Ai që ka pak probleme me kapacitetin. Nëse Malisheva an poshtë Ballkanin, i bën shumë mirë edhe Llapit. Po, bro, se del vendin e parë. Gol për titull. Prandaj, prap Malisheven, se po bën lojna të mira, po kalon për një sezon shumë të mirë. Ka gjetë trajnerin më të mirë për momentin, kështu që ka pas aty. E ka pas aty, po s'ka qenë i punësun si trener i parë, ka qenë dims trener, kështu që... Mos t'i bim sysh Malishevës, ne ke vazhdo në kështut me punën, ratarësye, ne ke majnë kitë vetbesim, kitë moral, se par... S'ban me ingus, për mentalitet që është të na qyshorët, i fitojnë a 5-6 lojë edhe ajde flajnë, për ratarësye, po thomë, ne ke vazhdojnë me kitë, me kom tokë... Në skalumjën të e vazhdu të rëna këta... Une mu po më pëlqenë me këmë qyrë kunder Prishtinës, ka marrë pe Gjermonisë dhe ndeshën e këmë qyrë me Prishtinën, edhe sot po të regoj në gjdo aspekt, varpimi ka qenë një vetë lartë, agresiviteti, gjithë mund po dyfishot, po trefishot, a i kundrështari, sidomos kundër Prishtinës, goli parë, goli dytë me kundër Sulm, dhe nuk është befasi që Malisheva gjindët me 41 pikë. Kër e kini letar në ekipë si Androla, ashtu, ashtu, edhe unë e besoj për momentin, është lojtar më i miri i Superligës, për momentin. Këta kanë një përparësi që janë që 3-4 vjetë bashkë, për i ligës parë gati e bashkë, shumë i të bashkë, se ke. Dhe realisht e njënë shumë mirë njënë tjetër. Shpirti luftarak, homogen, komplet. Që në mirë me futbol e dina paka shumë kur i e në grëpë, e din përmensh ku ka me të shkuaj, ishe shumë të lidhën me zvetë si grëpë, ishën këmë ropa shpine, pek shyri që jep të upis, e din këmë ja onë. Edhe kam boni, kam fitu një farë. Kam lojtar të ansor të shpejt, kundër Prishtinës, me kundësull. Pa marë parësysh kundër shpejt, për një gjithë mu nivel duar. Ishala vazhdojnë kështët, mos t'i bina mësysh. Atër fitore resht, janë fitore që i ka skuadra Malishevës. Ti 7 nga 8 ndeshët e fundit, i ka fitore. Ndërto kam poshtë skuadra si Llapi, Prishtina, Drita, duelin e radhës e ka me Ballkanin. Aje qëfar po vrejet të kjo skuadrë që po del në pa, është njëri nga lojtarët që po e përmendi, Drilon Hazrollaj, sot hat-trick. Sot hat-trick, se dive që e kam një pengë, sa e kështë shalojnë, s'dija e lojnë që tëpë, tupin në Kosovë, tupin s'da lojnë. E të tri gollat që namës mja unë djoli tupin. Me mojtë si... 1.7 milion euro, javën e kaluar, njëri nga drejtarët e skuadrës, fjestarët e ekipit Malishevës, ose ka një ofertë për Drilon Hazrollaj, 1.7 milion euro të ardhën nga një klub rus. Unë e kam një farmot, realisht, për që të farë ofertë, është një klub rus që ka fluqat shumë. Po, mësa kam dëgju, menageri ti, grupi që përnojnë për tonë, nuk janë të interesu më shku një ligë që është Rusia. U tha që e ka refuzu lojtari Kalimin. 1.7 milion euro, për Malishevën janë shumë. Shumë. E kam pos ofert më erët 600, 700 kam pos për ekipeve të grupës. 300. Për balkonet e ka pos 300. 300.000. Ideja është që këta përdojnë më shku një ligë në Evropë, ku kjo mundet me shku me jetës për para. Ju mundohet këtu ku është, po me jetës halo edhe në njërën profesionale, përnuhet ma ndryshe, kushtet ma të mira. Por me ne që është shumë e drejtë, se Rusia është shumë larkë. është një futbol që luhet këtë ndryshe me Evropë. është larkë me syve
është larë. Jo, unë është edhe futbol që i konvenon, që i konvenon që i si lojtarë. Unë mendoj që është një shumë e kam e konë në pjesë e komtorë të Kosovës, edhe kam e qenë, unë mendoj që i kam e dhonë edhe minutazh, edhe kam e qenë shumë e rëndësishëm për ekipin e komtorës. Që që e përdo me konë sy edhe të Kosovës, edhe për vetë. Unë e përdo me diskutu këta, për që vlena 1.7, nuk vlen 1.7. Allah, ti shkon në ai vlen 11.7. Që ai vlen 11.7. 11.7. 11.7 vlen. Jo, be mos të ekzagjerojmë tash me shifra. Ti shkon italian ose anglez. Unë mendoj që ishit për 10 milion. Po bre, po karriera e tij më vetëm po duhet të di konkretisht në Kosovë. Po, vetëm po duhet të di patë në një lejtor pe Molizic tash ushit 2 milion. 16 vjet. E këto është problemi. Të vetëm po duhet ti ti i ki lujt në Evropë, e din pak ma mirë se one, a mundet një klub rusë me dhonë 1.7 milion? Mundet, pa problem. Që ty do shtë me dalë, edhe me dita pi epshe, për që vlenë, këj thash nuk vlenë 1.7, vlenë 11.7, të shkon në i Anglez, në i komësi tjetër. Po është Kosovar, edhe... Duket se po egzageroj po, me shumë, e me balkone, shifra, robë... Për deri sa e balkone 300.000, unë e deni milion besa që e jopin. Kemi një lojtari cilë është i dëshmum në kampionatin e Kosovës, i ndëshmu edhe lojtar tjerë që japin ka gjithë. Gola i ka shënuar dhe Hazrolaj në këto 5-6 ndeshjet e fundit. Po. Rej 15 sa i ka në total, 14. Po, por nuk jam pak. Për dhe sa Liga Kosovës, pa merë pjesë në Conference League, koeficienti ligës u rrit, sytë janë këtë kana, lojtarët e Kosovës po luin kundër Zvicrës me bojnë diferencën, lojtarë që në futbol Kosovës i ndëshmu, Ilir Krasniqi u ndëshmu në futbol Kosovës. Zyba, po, veç aty kanë qenë edhe lojtarë tjerë, tash mos të... Po, jo, kanë edhe lojtarë tjerë, po këta kanë... Qenë lojtarë tjerë të kontarja. Po, kështu del lojtari, për Ligës Kosovës del. Për Ligës Kosovës është shumë e madhe dhe me kështu... Po, që ata unë e përdu me di. Nga thanë që... është reale që... Nga thanë që Rusia o largë. Nga thanë i meritojnë edhe ma shumë. Apo, po thojmë që Rusia është largë. Po. Për menaxherin edhe futbollistin. Sa i përket larg nuk i shkon problem, po Bujar. Specifikat e kampionatit rus si unë mendoj. Unë mendoj Bujar kështu se mos te djegim djalin. Qërë kjo mentaliteti në Kosovar nuk është asë Gjerman, asë jo, Italian. Ne s'po e djegim djali, dhe që djali... E ceke shumë mirë, na po djali nuk ka dosht me qenë pjesë e Kosovës unë 21. Ashtu. Ashtu në s'po e djegim probleme, e ka djegë vetën. Ka kvalitete, mirë po, mos të djegim djali se për shembul për me qenë natë cifër, duhet Balkanin bubo Malisheva të bëhet kampion, të marrë pjesë në grupe, të jetë golqenus, e atëherë, gjdo klub i ka skautat e vetë. Janë ato principet. Aty në pjadhojnë, mëre pjadhojnë pore, që është? Jo, për mësë përdojnë, rost kam pore. Jo, dy, po, katër, mirë po. Djali është halo heret për këto cifra. O, atove që penalizën, kur kamera e kopë një orët jema zgullë, i rrëthë ku me telë, kur të luna i ndeshe, që aje penalizën që me konë që e shive që bëtë bujore. Se të kështë lujtë për stadiumet bukra, ti kështë bëgë të gulla, ti kështë bëgë të performonca, normalisht edhe shmimi është real. Që që urna? Faleminderit, po, faleminderit shumë për respektin debatik masi e kryve, tjera herë është mirë mi dhonë femnës për barësit. Po, është në që për dhe me full, për sotan të rrita vetë. Po, në vjen një që keni këtë disponim të ashtë. Jo, na, qëre, vesh një sërën për du me bo, na i kena mendimet shumë herë edhe në tjera studia kena posë në dreshme. Po, po, personale, s'kam kurgjë me qeshen, asme ato, asme ty, asme ato. Ato vëdojnë me mesjaru. Na e diskutujnë atë që të mbyllëm. Apo e lenta është të thotë. A bon me fullë në partë. O, Robert, Robert, lutna, bon me fullë. Filianu Skuka i partizanit, sa u shqit? Sa u shqit? O, dojnë nuk e di. Kujzi, a? Kujzi, dintu. Po, si e nëmë, së në kujzë këta. Se më së shqit kërë. O, bërë më shqit, më kërë s'pëllat, më kërë s'pëllat. O, në mene që i meritam, të më thash. Jo, i meritam, një më dhe të një më shqit. Në të ngojmë që i sënë që bërë në grua. Falë qëtë. Isa të lutëm. Vishpak, Bujar, debatiku, inderuari, që ka fitu një kup me Prishtinës dhe t'ja kujtoj, se po prejkët. Jo, lojnë, t'ja kujtoj kupën. Kjo tha që Rusia është larkë, që është vërtet, se kështu është ka thënë edhe menaxheri futbolistik. Mirë po, nuk besoj që Rusia o largë për 1.7 milion euro. O shumë ofër. E mere paketon futbolistin, e qënë aeroport... Po zdojnë mëre më shumë. S'po dënë ai? Tash, a s'po dënë skuadra, a s'po dënë futbolistin? Ja, futbolistin s'po dënë. Nuk po dënë. Do me thonë, ja, ai... Klubi është i gatë shumë njësë mi pranu që atë të ofertë. E kam sërëzë. Një futbolist, po, mirë. Kësë s'po dënë, këpë dhëtë mu, po dënë Evru. Po do në Evropë. Po du më shku në... 1.7 milion për refuzon, e ka refuzur. Juaj, për klubin e në të pore.
Jo për litorin. O, pe dit, tash se këto deformimet, se i kompo këto deformimet. Statusa. Do statusa. Kur bëhet oferta 1.7 milion litori se merr ato, çfarë pyetje? Debati për Mesaru. Edhe për tjerë, se ka pas keq kuptime, debati. Unë për ne të kuptoj. Na po flasim, na që e dim këtë. O, që si ma ekspertën, na po e dim që ato pare janë për dërshurbin, për klubin. Po, është keq kuptu në publik që ato para është duke refuzu pikrisht futbolistit Drilon Hazrollaj. Kur një skuadër jep 1.7 milion për, do të thot, për shërbimet e një futbolisti, ti sharojmë debatik. Intervenoj pra dhe ti që tu t'i sqarojmë, mas jo në spedisha. Si pas informatave ti që ki, 1.7 milion janë për klubin, apo? Pas taj bot kontrata për shërbimet e futbolistit. Janë tjera kushte për futbolistin. Tash, skuadra ruse ka qenë interesume për Hazrollaj, nuk ka qenë interesume për me ble Malisheven. Kur një skuadre dhe një futbolist, nëse e Malisheves 1.7, ja e për ku me ditë edhe so para dhe futbolistit. Ti ne e për shumë pas 100.000 vjetë. A me ndonë kështu? Edhe e kanë refuzu, do me thonë. Refuzan nëse e ko... Së është e vërtet. Nuk i që... O, kretën regull, jemi të njëtë anë gjë këtu. Zënjusha. O, zëtni. Zëtni dhe batiku. 250.000 euro, 300.000 e ko oferte njërëmi në Kroacisht të shkën i mërë. Ky po dënë me shku, nuk po dënë me përfundu karierë 21 vjetë së i ka, ky po dënë me shku një klub, qysh është në Evropë, dikon, që ta shushit, përsham më shitet 1.8, ose 1.7, ta me më shit për Evropës, dikon, 10. Oke, atë... Se këta e kanë dhonë, në mundësi, ne, nëzë përsham dhe përshim djetë kartoni. Apo më tregoni tani, këtu që jeni studia. Unë e veti më shku në Ukrajinë, edhe bëdë largë më shku. Sot ka kërku ty? Më kanë kërkuan... Shumë ka kërku. Shumë ka kërku. Regull, debatit, punë ka shpak ma serios. Se i kena përbërgjë dhe audiencës. Flasim sincerisht. A i beson që janë ofru 1.7 milion. Prit një sekund. Nuk po flasim se është bërë edhe një propagandë që ne po e minimizojmë vlerën e Hazrollaj. Hazrollaj e plët futbolista atjerë kam vlera shumë të mdoja. Ashtë ma shumë nëse një i njo e këshin pas në fund. Dhe... Jo, unë e mendoj që nuk i kanë afru 1.7 milion. 300.000 euro për e Balkani, ne e se e ka dhonë. Oferë zyrtori i ka bu, 300.000 euro. Po është talimi madhë, 300.000 euro. Po veç, mrena Ligës Kosovës është një shumë, si kur me kun 3 milion për jashtë. A ka ndodhë në erë 300.000 euro? A thamë, veç pak, a thamë detë që tash që Superliga Kosovës e ka rritë kogja si shumë. Ka rritë po 300.000 euro, së shqitas një letarë. Sështë Hazrollaj dhe, okej. Ja, për thëmë, nuk ushit dhe i shtashe. Shumë për mu 300.000 euro në Ligës Ozë. Mërëna, është super qmim. Super qmim. Edhe, për shumë, ushit Ermal Krasniqi për Soshku, 200.000 aso, 150. Ta tjetë në shku me ka, i vetë me lejtarë që ushit ma shumë, ndo këtë kë Albion Rahmoni, ta shpëdiju në shifrat, sakë. E saj përket, unë e mshitë, e mshitë, unë pe Prishtinës drejnë 2005, që më shkumë prova, edhe më kam pranu. Unë i treguemi shumë ma realista. Unë e mendoj që këtë kishë qenë mas mirëti drejtori sportiv, në është anë ndëgjonë në këtë studio, edhe me dhe, a është e vërtet, a jo drejtori sportiv marqenë, edhe të në po... është e vërtet, o... Po dhe, unë e po thomë, qofë se është edhe me dalë... Po, me thonë që ne kemi ofertë për lojtarin tonë, kështut, kështut, atër qofë se është është e vërtet, drejtori sportiv. Ne po e diskutojmë. Pa tjetër që ne do të diskutojmë për këto lojgjanar, se këto janë vetarja e një futbolin, nëse na nuk flasim për këto gjana, nuk e dip se mblidhemi. Mirë, po duhet jemi shumë realista. Pa tjetër, duhet jemi shumë realista, Bujar, edhe unë e kam thënë disar, po e them edhe në këtë emision. Unë gjithmonë e përkrahi kushtetutën e Arsene Wenger. Kushtetuta ati ka qenë gjithmonë mos milion menagjerat e futbolistave me ju afru një institucioni që është Arsenali, Fergusoni, Manchester United e tjere tjere. Edhe nga gazetarë duhet mi zbatu ose me mbrojt një kushtetut në futbol që është mos milion menagjerat e futbolistave me i borë regulat në gazetari. Nëse disa gazetarë që janë shërbim të menagjerave e marim përgjesin me shpërndak si loj lojmesh, duhet me i ma gjanat barabart edhe për futbolistat të tjerë. E jo mja e orit shmimet disa futbolistve, ndërsa të tjerë shkyen të donë gola, të donë asiste, pse kërkur së fletë për Altin Aleon. I cili është për mendimin tim, një prej futbolistave që edhe ka kriju Drilon Hazrollajn.
është një prej futbollistave që e meriton të njëjtën vëmendje si Drejlon Hazrollaj. Kjo është do të çajmë duke thënë. Menimi jam. Altin Aliu shumë pak ka luajtë Malesheva, si vjen ja kanë ismë. Unë jam tu fol, çe goje tu fol, ti se tu fol. Të më thon unë jam tu përfaqësu veten. A thash që jeton tonë? Unë kam krijuar Hazrollaj kur Hazrollaj luaj leton krah, edhe krejt gollat, krejt diferencën e bën vet. Shumicën Altin Aliu është lojtari mirë. Po nuk krahasohet me Drejlon Hazrollaj. Ai krahasova diku. Unë po të tregova edhe më herët, po foli në ajër. Ai krahasova diku. Ne informohet të kanë pe njerëzit që në klub për momentin që më ka thonë, është ofertë zyrtore. Klubi është e gatshëm me dy duart, nesër me shi. Po ai drejtori thotë unë s'du më shku. Edhe ti nuk më lësh më shku kërkon me zënë. Nuk mund me lutë nga ora evropiane, është e diskualifikume. Qëre, unë më herët të kunë një ofertë për shumë 600.000, unë personalisht, më thonë, jeni shumë gabim nëse së shitni, ne jesë rekshë shitë. Dhe 600.000, së shumë e modhe për Malisheve, në thamë më herët. Po, tash, kur për ju vjenë që si oferte, litoris së është ka pranën. Edhe ajë për dëmë me shku diku në Evropë, thash edhe më herët. Unë e pajtona që menagjeri ka njerë ja u prisha dhe punë, që është edhe qesha. Po tash, litori vendus, realisht, po shumë oferta, edhe për Evropës. Në ashtë të qaj e shumë që ka dhonë klube rës, nuk është. A ka kësi raste, ka kësi raste. A ju kujtohet nga Galatasaray, a kanë shqykyri, ka qenë kryetari Adnan Pollati, në Torino, me Zoreçoj. Edhe qka boni, a kanë shqykyri u kësi mas 6 mujtite. Do më thonë, duhet mund dëgju edhe lojtari. Dëshira e lojtari. Do më thonë, kjo rast, për shembol, a ka një thuj ke une nuk du me shku Torino, do të presë edhe 6 mujtit, edhe do të shkoj në Juventus apo në Inter. Edhe kryetari më kujtohet Adnan Pollati, jo ti ki me shku, shkoj në aspektin psikologjik ra, edhe u këthy, lujti prap, edhe shkoj në Inter. Edhe kjo është pjesë për shemull që djali mundet mu djek shumë shpejt, qofse me ndon në aspektin financiar klubit të përfitoj. Në me thonë, lojtari ma mirë është të pretë, edhe një 6 muj dit, në ashta marim pjesë në kupat evropiane, të regot, pe i këti 1.700.000, bomba ki i rritët vlera, 5 a 6-ta. A për qitarë për momentin, Malisheva është pjesë marës i një ligës oltë balkanike, në më thonë, që ofse merë pjesë në kupa evropiane, qmimi ti me disa golla, 2 fishot, 3 fishot, edhe malet e ka tani vinë ofertat, shumë matë maja, edhe miro edhe për klubin, po edhe mirë edhe për lojtarin. Përsum të mos Diego. A ka fjallën e fundit futbolisti, unë e di, po t'ja spigojmë shikuzve, nëse i bot oferta skuadrës, kush e ka fjallën e fundit me vendos? Vendos futbolisti, apo mundet në shikë skuadra, se nuk e dim saksesht, ose, po, fjallën e fundit e lojtari, se përstën me shku lojtari, edhe me zërë, me ka me qu, nuk shkën. Qërë, unë im konë në Ukrajin, kom bo transfer në Turqi, unë kam bleta. Dhe tash, unë e kontaktet e para, unë i kom posë me klube. Së kam posë lidhe me ekipen, unë i kom posë kontaktet, edhe i kom thonë me dërgu klubë oferten për mu, për shambot. Edhe ata e dërgujnë oferten, klubi ja o këthen, i dojmë kashë. Nësë jena të të gashë me pranu, edhe një me jenë koni nga. Po, këtë rast, nuk është litori, po, ne, apo e kuptojmë, e negociatave, është klubi interesum për mes menagjera ndryshëm, ju ka bo një ofertë Malisheves për që të Drejlonin. Në pa thynë që i meritan, është absurde, kënë erë për mënujnë asë që është shumë e modhe, unë për kuptej, për Sovjet i ko, për performonca që i ko, për tardhmen e tine që i ko edhe 10 vjetë, në velt në olt me lujtë, unë me ne që nuk është shumë e modhe. Për shumë pas qyre e ligës të olë, është edhe lejtor që po lujnë në Rumëni. Nëse Hazrollaj, nëse Hazrollaj, do të tëtë, po i vi ka oferta 1.7 milion, edhe thojmë që vlenë gati 3 milion, ose si që të ti 11 milion, këto shifra që shemi të i përmenë, na, mu, po më vjekë këgja i kërkoj falje publiku se e bënëm Superligën, si me konë ligën 100 milion, be. Këta të shkoni jashtë. Dhe, nëse kjo Hazrollaj, po i vi ka në oferta 1.7 milion, e po vlenë ka 11 milion, sa po vlejka Muhammed Hyseni, i cili është futbolisti parë në histori të Superligës e Kosovës që jep gol në kualifikime për kampionatin Europian, me 7 minuta aloj. Një gol e ka të registru ma të për kualifikime. Sa më në të meqenës? Po e diskutojmë. Është për momentin golashe nusi nëmër një, okej, edhe është në përfasu se a. Sa më në të me vlejta, apo më të regoni? 22 milion. 22 milion.
Edhe Shaki, Roberti, sonë të kështu me këto shifra. Oj, vlerë, se Liga Kosovës rrit. A menonis që kërë skolë nuk mëni me... Ej, është gabim kja, soti menon, soti menon. Është transfer market, ta ka zënë çmimin rreth. Ata shpes mundam i thon, klubi, unë jam për shembull klubi. Në transfer market e ka 400 mijë euro çmimin rreth. Nëse bazohemi transfer market 400 mijë euro, atëra po tash kush nuk e ndalën në Klubex klubin. Te Arabia, ti më thon, ti na drilonit ti ki e 50 milion. Pse ndalën? Edhe pse i shkruan atë katër. Mohamed Hyseini. Mohamed Hyseini drejton, realisht është superlitor. Edhe ky është vaj ka më shumë Mohamed Hyseini me 20 vjet. Me 19 vjet e bën diferencën komplet ligën. Kush? Hazrollaj. Po bro. Normal që vlen. A 19 milion, a 22 milion. Inshallah s'ka ishte na Robert me këto çmime. Inshallah se ka një presidenti Malishevës në mëdhenë pas s'ka me zhi. Po shpresoj që na ka dëgju. Po kam çep. Do të shkojmë pak marketing për të kthy për pjesën përfundimtare. Të varit aty ku do të diskutojmë gjithsesi për fush Kosovën, qysh e ndali dritën, si dhe Prishtina, qysh po e fundos edhe më shumë skuadrën e Lirisë.
Po i presim qesha me debatikun, kam vazhdu debatin edhe gjatë pushimit, po shpresoj do ta vazhdoni në pjesën e dytë. Rikthehemi me pjesën e dytë të varrit, do të flasim fush Kosova drita, qeq, çfarë po ndodh me dritën? Tani, sa i përket skuadrës së dritës, me thonë drejtën bujar, është viti i 4 që kena hy, edhe drita për këto 4 vite, repertuarin e vetë ka regjistru veç një titull. Javën që e më poshtë Balkanin, unë prej Lapit si vendas në deshën tjetër. Javën kër e më poshtë Dugajgjinin, unë prej Fush Kosovës javën tjetër. Të më thënë, pa pikë serioziteti, drita... Unë me luhatshme. Ata po kryon raste, po dhe të raste që po i kryojnë, po kryojnë për kundërshtarin raste. Dhe mi thënë të drejten, kur drita e strukturojnë një skuadrë me gjithë këta emrat frikshëm, u konsideru një klub kardiak që dush me pas shumë zemër të fort për me përbalu si skuadrë. Sidomos nëse jetë tifozi skuadrës. Tash, unë e thash ma herët, e vetëm jam mirë për me kuptu pse bot kjo loj pa pikë serioziteti, është ta dish qa puto brenda për me kuptu pse kjo loj po bëhet jashtë. Dhe kjo serioziteti futbolistëve bujar ndodhë kur diçka së shtu funksionu mrena. Drita në ndeshin kundër Fush Kosovës, menoj që ka përjetu një shok psikologjik. Fush Kosova e cila përdalin prej dritës jeton me tepricat futbolit, pra përdalin prej dritës që... Me shumë probleme. Drita që është rezidentet... Me probleme financiare. Në këtë ndeshje, drita ka shfaqë edhe njëherë pasiguri edhe jo qetësi për të kryesu kampionatin. I duke se po të humbë një ndeshje, rrezikon krejtë sezonën edhe me njëherë e përjeton që të ngërqin psikologjik. Do me thonë, kjo s'bën mi ndodhë drites. Kure kryon një komtare, të ki limite, sepse bazosh në materialin që e prodhon sistemi komtar. Po kur kryon një skuadër lokalit, i ke luks me ble dhe në zelant 3. Edhe drita ka mundësi mund strukturu qështja dhe i qefi. Sepse qefi bujar dalon prej mundësis, po drita e ka edhe qefin edhe mundësin. E përmende problemet brendshme, po e mëndon këto problemet brendshme të skuadra e dritës? Qëre, 90 minuta menoj që janë realiteti i do të thët, ose adi që amu i me thonë, fondi i lojtarve dhe karakteristikat individualit që i ka drita, nuk i ka i e me bo futbolojve të fundit, orve fundit, si kur në shkollë të mesme që me zikemi prit me përfundu ora mësimi, se kalon të monotoni. Edhe ka vitet që mund ka marrë malë me pa një super aksion prej dritës, një euro gol prej dritës, me gjithë këto do thët investime, duhet drita me qene pa konkurencë, sidomos e aqme shumë në këtë vit ku kemi një kampionat kogja solid, saj përket forcës solide. Tash, nëse drita ka futbolist që vlerëson me shifër 400.000 euro, të pak të të lutëm të nga të regojnë një stil të lojës që vlerën e kanë 300.000, stili lojës me pas qatë vlerë. Nuk po eshe. Dë trajnera i patën, ishte greku, nuk ishte profil që e kërkon, që përputhej do të thot me ato dëshira që i kishin futbolistet. Kemi një trajner i cili e një shumë mirë si ndërtohet fillimi dhe përfundimi një kampionati dhe është trajner i certifikum. Është trajner që ka fitu tituj. Tash edhe kjo trajner së përbëj ka për dritën. Do me thonë, është misteri maj matë që nga gazetarët nuk po mujtë me zgjith. Qa është të ndodhë? Një problem tjetër që ka dalë së fundit, do të tifozët, janë një grupi tifozëve intelektualit, jo një grupi madhe i tyre, të cilët nuk janë të knaqur me veprimet e kryesis, sidomos me ata të cilët merën me transferimin e lojtarve, ka dalë në pasi, do mos kjo lojtari fundit, Armanaj, që morën dhe e kuptuan që nuk ka drejtë loj. Do të vazhdon klubit të ignorohet dhe të mos përkrat nga tifozët. A diqysh, Obujar, është edhe një anë tjetër tash, pak ma ndishme, me ju thënë të drejten edhe po du me e thonë. Unë duhet me pasë kujdes edhe që a thëmë për dritën, sepse kemi për momentin, ne dim që presidentat e mbajnë skuadrën. Është faktike në Kosovë. Kemi një president i cili për momentin emocionalisht do të thëtë nuk është në gjendje të 100% që të përshkak të tragedis që e ka përjetu. Edhe që ka mëj me prit për një presidenti i cili ka umë një rion
më të ofert njëjtë që e ka. Po du me marrë një shembull, Luis Enrique ka pas rastin konkret, i cili prapë është rikthyer në punën e trajnerit, po Luis Enrique ai u largu nga kombëtarja e Spanjës për shkak se vdiq vajza. Edhe tha që mu tash tutje çdo fitore ose çdo humbje në fakt të skuadrës mu nuk më dhe më shumë se sa humbja fëmisë tim. Dhe një trajner humbjet duhet mi përjetu ma shumë se sa fitore të një skuadre. Ndërkaq, do të thot, kemi këtë rast që e mora shembull, që nuk mundet ai me i përjetu më fitoret ose humbjet barabart se sa me humbjen që e ka përjetu. Prandaj, du mu të regu shumë e kujdeshme se për momentin që a flas për dritën. E qartë, e qartë, po te ky problemi me... Presidente, që ko lidi me këtë ndeshë që s'po dojnë gullë këta? Drita... Presidentat, ko gja kanë lidhje... Jo, që ko lidhje... Jo, po mirë, a kem të folë dhe që tashti që... Ti the që s'ka të bëj vëqë trajneri me fitore një skuadrës, nuk ka të bëj vëqë futbolisti, është komplet një piramid... E ti që the? Që nëse... është komplet një piramid që mundet me pas gjana të cilat ne nuk i dim se e thash dush me pa mrena, që apo ndodh me kuptu pëse këto rezultate... Jënë jashtë. Dy presidentat që janë edhe që jetojnë jashtë, e kam besimin maksimal të drejtori sportiv. Jënë dorë publikisht e kam përkro. Publikisht? Publikisht e kam përkro edhe... Kam drejt. Tjetra është grupi intelektual, një grupë shumë i rëndësishëm për një klub që është drita edhe një tifozri e respektume, janë kunder drejtori sportiv. Unë më nëjë që shumë ju ka dosht të fëzria në këtu momente, se do mësë... Shumë se kur ju ka dosht. Njëkin e titullit, edhe unë më nëjë që drita ka bo super ndeshe, edhe kundër balkonit, kënë ndeshe në funit e kam përcil, ka post për 10 raste, e ka hupe edhe penaltin, edhe kësi ndeshe edhe kam përjetu, edhe kam po shumë, që kur se realizesht 10 raste, edhe të hupe penaltin, kundërshtori ka me pos një rast. Hisha të rastin që e pat, edhe një me kuk e ka pos lartë mi port, asë një rast Fushë-Kosova nuk e ka pos. Po drita, më thonë edhe në fillim, ekipa e cila humë pik, se drita ka hupe edhe më herët pik me Fushë-Kosovën, ka hupe edhe me Lirin, si trajnë që e që realizon situatat, pse është drita... Ka vite, pse për 4 vjetë drita, ti bim shkurt, se mështim me ligjeru këtu për analizat e... Jo, unë për analizaj Luen, se unë nuk di pse... Unë për galzaj, unë presidin, me presidin të asë mirëna. Asë me drejtër sportiv, unë veç e di që jenë të rëndësishëm edhe intelektualt, me përkro ekipin, edhe analizaj Luen që kam po. Pse drita... Ka 4 vite që ka veç një titull, ndërka që është një prej skuadrave që ka investu mas shumë të... Ka investu jo mas shumë të, po ka investu. Ka investu mas shumë të. Balkoni ka... Ka investu mas shumë të. Balkoni është... Balkoni ka investu, po i ka fitu 8 milion. Drita ka investu, s'ka fitu kur gjo mbrota. Ka dojnë Evropë, ka dojnë Evropë. Qa ka fitu drita... Ma shumë ka humë se që ka fitu prej futbolit. A menën që drita ka ekipër më mirë, ka posë më... A po më tregon pse drita ka... ngesja në rezultate. Si trajner që i, bo ma mund një analizë dhe dukom që të aspekt... Ta është dhe më dhe me ta analizu në dritën. Po, pse ka ngesja në rezultate? Unë me nej, problemi kërësor që të vitin e funit, po të analizaj, se par 4 vjetës po të analizaj, se ke posë trenera shokun tanë. Ty shë fantastik e një. Unë me nej që për analizaj këtë vitin e funit. Gabimi është, gabimi, unë menej, kështë menimi janë personale, është gabimi, është menimi janë personale. Ka hupi një minut të thonë menimi janë personale, tregon. Gabimi është, kërë e kanë morë trenerën grek, i cili nuk e një ligën, që jëmë kunder këtyne që nuk e një ujnë ligën. Zotri Ramadori, a një ligën? O shumirën, një dhe shumirën ka shku për menimin tem deri këto momente. Momentet kur Mërën objektiveve. Momentet kur ja, unë ja ka mërzi momentet me parashiku. Unë
Majt, cum thon, mai vina këto, i kemë edhe mua bete e qel, edhe i diskutojna. Ujarë, s'ko ka kondosht me majt emision që tash, o dosht me në athiren majt. Majt e thira peta në ere, që e nështë ashkur. Majt për dritën, të majt gjithë po... A pishe, unë të shalut personalisht mi abon i ftes drejtorit sportiv, dritës, edhe me ordë, edhe ti në ndëgjon që atë emision, edhe i thë, unë ja bëj pytin veç e dënë, i thëm, a bë në tregën, mrena 4 vjetë, ku kini ngecë, që s'kini arri titull, o loj, mu më pyt këja për dritën, që unë mas po këti kam lidhe me dritën, dhe që ja kam për tjilë kështu, vizualisht, jo, analist, jo, në analizaj, lojt, analist i lojve, analizom, më falj, edukom sonte, tregom pse drita ka ngecje, shumë e thjesht, nuk menej që ka ngecje, qa ka, ecja, ecje të shpejt, janë dy fitore në 4 ndeshje, ku përshini ju të drita, ku përshini ju që është probleme pra të klubit, unë e thashe, pëta, okej, pëta tregaj, edhe në fillem e cika nërë, për kisë pas ka një, ku është arsia, e ndeshje të funit, për thëmë, drita, kryen shumë raste, por për kundështarët. Një nder, ja, ja, kundështarët se ka bësë një rast. Kjo janë një raste, po për kundështarët. Po, vazhdojnë. Shire me të të qërë. Drita ka fondin e vogët lejtarë. O, që të dishtë të mi thonë, i ka shi tre lejtarë. Profesor, i ka shi tre lejtarë. Ta shë herën e kalume. Jo, në fillim, në thasht, e cë ka ma herë zdi e ke ndizhue. Ja, bu në thasht, se ma herë thasht, pe ishtyne ekipeve që e në për titull, e vetëmja skodrë është drita, që e ko bonkën ma dëpë pe këtyne dy skodrave tjera. E po është edhe ndeshën e funit, lejtorët si i ka fut ndeshe. Karolloja. I ko anë bëjtësën e majtë, alë bëjmë prapashticën, së tjetër sëllëmus nuk ko, kanë me shti, dy sëllëmus, ardhëmone e diskutu që s'ko drejt loje, ardhita irin e lëshun me shku Shqipëri. A u bo gabim në transfere këto, nuk është kompetenca e me thonë, a u bo sa e drejtorin, ata pi besojnë edhe nëse ka bo gabime. A i ka dolë publikisht, ka thonë, unë e këm ditë që e s'ko drejt me lujtë e na. Po kam thonë, e kam marë me dëpsu ekipin këndështarë. Ska mujtë me dëpsu ekipin këndështarë, ku e s'ka lujtë e Balkani, ka pasë shumë pak lujtë. E që këmë mendoj që treneri mas pak ti ka faj këtu në këtë ndeshje. Pse, unë e po them, të gjithë kem lu futbolin profesionel. Kur këndështari nuk gudzën mu në qmu, pa marë parasysh, në cilë pozit gjindët. Pra të arsye liga jo në shumë interesante, gjithë kush gjithkoni. Në qofë se e këqyrim në letër, drita është në gjdo aspekt ma e mirë se fush Kosova. Mirë po, pse nuk po ndodhë në fush, a dit pse nuk ndodhë. Nuk fitan gjithmonë ma e mirë. E, po thomë, tri elemente jo, vrapimi duhet me qenë gjatë 90 minutave, angazhimi 90 edhe loja, të drita nuk e po në këto. Mirë dhe ceku, debatiku, penaltia, tri raste, mirë po, kundërshtari ka qenë kompakt, mirë po, disciplina duhet me qenë 90 minuta. Prapë se prapë, nuk është mjaftuashëm, dhe të me dhonë alo më shumë. Këtu kam faj lojtarët që e kanë nënqmu kundërshtarin. Treneri tha, a thënë në mas ndeshës. Unë në thejë këmpo në zemi, thonë që nuk janë, dohet tha, nuk janë zjo serios. Edhe është e vërtet, edhe është gabim të shqiptarë që nuk e mori një ndeshje, si kur fush Kosovën, si kur kunder balkonit serioze. Êshtë gabim. Unë e mentalitetin, nuk e kuptaj, kur ti nuk futesh një ndeshje, për të kalëzhej për veti. Unë atë të shpia, kur kom lytë, kom bosë që e me fitu. Edhe du të me hi me fitu i shdo ndeshje. A është ma mirë me kom vend par, presjoni ma i ma, se në vend 2 të vend 3, presjoni ma i ma, dhe është në vend 2, se gjithë mund një të e një këtë pare. Na bëden, kur e kitë, kur i pare, ta pëtë njëkim, për të edhe nëse dhe shtë në peti ishë të kopesh. Nuk mund është mu largu. Drita, normalisht është në presjon, ka me gjithë ndeshë, dhe të me hi me fitu. Kjo është të regu një një presjoni është, edhe për titull, edhe për venin e tretë. Që që apajtojnë në Vashtë ajo desha dalë, Malishevo është afru në 2 pikë. Malishevo afru në 2 pikë, drita është të një 4-3. Me marë venin e tretë, mundet me u venin e tretë. Vashtë dhe marë, Malishevo të kalu një... Si fitën deshën të upë. Po, mund me upë edhe venin e tretë. Drita e ka fundin e vogël tretarve. Unë e zakonisht, kërë këm lujtë futbol në Kosovë, trenirat kërë ka nërë, kërë nëse e në konë pjesën e ebër me tabeles, kërë na do të me gjithë mjërë motivu me pjesën e poshtme, se me Prishtinën me lujtë, me dritën me lujtë, nuk ka nevoj motiv, lojtarë i motivuat vetë sa derbi. A kjo, basë përvojës që e ka mune, sa kom lujtë si lojtarë, me pjesën e poshtme këllun, është një pak një falirimit e lojtarët. E në qmojmë këndërshtarën, Fushkosova në krizë, ka hupë, liria në krizë, ka hupë, edhe qështot një fjallë e urtë, i mytë një të mytë. Kë
Ta, kur gjot, raste kanë pas, po nuk kanë bom mjaftushëm sa për me fitu. Tha dhe debatiki duhet me dhonë gol. Ate o problemi. Plus kësaj kur t'jashton që ka fundin, se ka për shambull njësër Almira e Zirat, nuk i hecë. Po një superlitar, nuk i hecë atë dit, po nuk i kon me fut, nuk me ndru. Me bot diferencën, me ndru me dhonë gol. Se nuk t'hecë atë gjdo erti, nuk është ai robot me kurdisa dhe gjdo loj kime lukë. Po, me qenë... E për atë arsye, jenë litar që duhet me pas edhe bankën e fort, për me mujtë, që tu e bën diferencën kampioni, që edhe ai kurin nuk dallohet prej atij që del. Për atë arsye është mentaliteti fitues në klub për më bëu kampion. Çdo lojtar duhet me pas mentalitetin, karakterin fitues në ndeshje. Jo me nënshmuk, jo me nënshmuk. A din çfarë rasti i mirë ka qenë drita me këto tre pika, po. Faktikisht në kreun, në alt. Që tash, ha të motivoj, tash duhet me qenë një strateg i madh, me ku një psikolog, një pedagog, mi motivu tash në këtë ndeshje në arshme. Lojtarët kanë ra, jo që i ka qenë fush Kosova që e thakurit. Ata e kanë vesh një përparësi që një penalti, në Prishtinës dhe... Mas pori kanë me Dugazinin, kupë. Po, për kupë. Po, po, staj për ligë, po ta fjolën. Po, po, amo mas fare kanë me Dugazin, që është një ndeshje e fortë, është ndeshje e kupës, mund të shkojnë 120 minuta. Kjo është te lojtarët motivimit, që po do të kjo, kemi motivimin e ultë, që thojna na flegma, motivimi i lartë, djegët lojtari mas 2-3 startave karton, motivimi i mesëm, sot motivimi është maj mirë te lojtarët për një rezultat pozitiv. Për atë arsye lojtari, vetë vetën duhet me motivu, s'ka nevoj gjithmon treneri me të motivu ty, gjithmon me të dhonë kurajo, se ti je aj personi që dhe për jep maksimumin aty, e lojtarët e dritës adit, faktikisht nuk ke mujtë mi njoftë. Dul fush Kosova, dëshira u kon me dëpt për me fitu një ndesh. Pse debatik me artë puna që ti dush me kon një nivell? Kështë do a bem? Du me thonë koncentrimi edhe disciplina me qenë nivell lartë, ju me pas batica s'batica. Shumir e the, kënerë litor du të me marë përgjësit vetë. Vetë, me kënë normal. Kënë ndeshet saktu me edhe Robert, e din, atë litore e Allah me ka me tregu ato, edhe me pështu një gol, me fitu minut funit, me hup, musë mësu me hup. Mi morë këta lejtarë që jenë pak ma tri, mi motivu, si të po lejtarë me prevoj. Me këto ndeshje, po une e di pej vetit, kur kom dalë, kom thonë, une jo ma i mire, une e di, edhe une e munda me fitu këtë ndeshje, ti duhet vetë vetën me motivu, a qofë se ti del, haj se e kom letë me këto, s'ka së kundështartë letë, vjen këshu të rasti, një gol të jep, u kry përna, ti pik shkun. Te në Gjermani e kom vetë, edhe the, e kom tash atje. Mentalitetin e gjermanve si popull edhe mentalitetin e shqiptarve ndryshën shumë. Ndryshën. Ata e në shumë atë profesional edhe ata ndash, kur bjenë shia ata nuk dolin me të gumës. A dolin. Po ju e nërmatë që zdojës atë e mësu. E këtynë në këtë të na, du të mi e thonë vesh në tekrit. Du të mi e këshurë në tekrit. Edhe është të mja kontrolu treneri, përsa ta du të me konë profesional. Përsa ato po të thomë, mune që une po të thomë që edhe juve po ju thomë, dy elemente ju në transishme në Gjermoni, kultura sportive edhe shprehija punës. Qka do të thotë kjo kultura sportive, lojtari me kohë pedan, kur del, mi këqyrë këto këpucat, shprehija punës, kërë thotë treneri, boni 20 skreka, po ti boni 50, mos i bo 10, mrena, boni 10, që kjo është që neve po na mungon që kjo kulturë sportive, mos me nëshmu fush Kosovën. Dil jepi 2-3, jo hajtë se letë e kom. Kërë i këni thonë ju 20, bëni, këta i kam bo 10. Na 3, më nëvëm 20 mishtimi bo. Debatik, po kalojnë atë e kloja Prishtina-Liria, se po atë ju këtë ndeshja? Një analizë të shkurt, pjesë... Pra se ta vesim Robin, që ka pëndodhë shpejt me Lirin? Pjesë, por, patë Prishtina di shka ma shumë, po menej që kese e barabartë. Në thonë drejten, kështë shumë vështirësi dilke në rasta dhe Prishtina. Liria, mune e kemë këndërsëllëm, kështë e bo treneri shumë ndryshime për ndeshës kalumë, kështë e fut 5-6 litorë 3. Pastaj në pjesën e dy të bo shumë e letë. Prishtina shumë letë dilke në rastë, së do mësë me këndërsëllëm, një mbrojtje shumë e ka daltë, njëra e pranimit gullave të letë. Por mene që Prishtina e boni dëtyrën, ka qena favorit absolut, që me plët merit edhe lutën shumë disciplinu, e fitu në tre pik, që me nej që nuk e ndeshje e letë pjesën e parë, po pjesën e dytë më dhe shumë e letë. Po pasaj e menagjur një afirë. Robert, a koha diçka pozitive të Liria? Me thonë drejten për Lirin, kër më vjen puna me folë, ndoshta nuk për muja dhe më konë shumë rralë. Ka me qëllim po të pysë. Po më nuna më konë sa ma shumë rralë. E Liria është vetëm një emet shumë e madha. A din cëllë është e emet. Që ka shumë të metat vogla.
Që ajo është e meta mama. Interesant, kja fel. Që atyre probleme. Kjo ka ma kesh. Kemi pas probleme. Së mujnë së vëdim të me zetër. Që të arë që shka ndonë. Realisht jemi me një moment shumë të kesh. Oshtë shumë eftirë me mbjetu. Se për logaritën e herë, vetën më konën e kryetari i Fernikelit ose i Gjilionit, se shka me ndaj, apo këptan. Mirë, po si kjo, a keni andë atë shprejt? Po, shpresa nuk vdes asë një herë, realisht gjosat... A ma vdes në fund? Po, vdes në fund. Po, shpresa vdes në fundit, a? Po, është shumë e fështirë. Që thonë e jemë mirë. Njësën kisha me thonë, që ne duhet sa ma shpejt mu reorganizu, me bo një analizë thellë, se ku kemi pas problemet, edhe pse aty mërna për mërna i dim, po... Mu vesh njësa në mdhime, në mdhime në tifoz Arpagjik, cilë t'ju në konë vitin e halum, kërë jemi futë së bëllikë një ndërletar të në kryesor, edhe tash me këto rezultate jënë kryesor të dhone, shpesoj që ata nuk nalojnë asë njerë, edhe me këshurë na mu këthy sa ma shpejt, aty që shkemi dit na me bo, tri kategjot e para, mi mbledh 7.000 shikus, që 7.000 që është nësi kër i ki 7.000-8.000 shikus, edhe muri këthy sa ma shpejt, me luftu deri në fund, unë e thash edhe njerë se nuk kanë më nalë, kanë me luftu deri në fund, edhe pse tash nuk jam prej gjërës 6-7, nuk jam pjesë e ekipit parë, por realisht i di paka shumë problemet edhe lojtarët kanë arme vënjes, më sticeke, që dhera të probleme. Po, është shumë eftirë, thash, Liria ka një të mjetë modhe, që ka shumë të mjetë atë vogë në mërëna për mëna ekipit. Liria pas ka shumë të mjetë atë vogë, po e ka një plus shumë të mal qytetin e tifost. Po, tifost. I plus të madh që Arpagjik duhet. Së domos ndeshjet e fupora e kam mbushur edhe kur shumë vështirë me mor pikë në Prizren. E kam lidhje shumë të fortë me ta edhe po du prej këtu edhe mi kërku falje për këto rezultate se e kanë bërë pamundshme të mundshme vitin e kaluam, se është shumë e vështirë për ligës parë mi kalu di barazha, ato e ka bërë Liria dhe besoj që çdo ekip tjetër që ka marrë kam e pas. Shpresojmë ta shohim Lirinë sa më lart, por edhe ekipet tjera tradicionale. I falenderoj shumë që ishit sonte këtu me ne, çesha falenderoj shumë. Zotit Durako, falenderit shumë. Robin, dhe Vatikin Shimi, jave në ashtë. Ka qenë gjithë shka që farë kishim përgaditur për këtë edicion sonte të varit. Shikos të ndëruar.